Dhe kur themi SPAK dhe Byroja Kombëtare e Timit, duke filluar që nga pronat dhe llogaritë e tyre bankare që nuk justifikojnë, ne na e ka fajin Edi Rama. Pse? Për çfarë? Për çfarë? Kryeministri Conte doli dhe tha është gabim mos hapje e negociatave me Shqipërinë. Komisioneri Hahn, e të tjerë, e të tjerë, e të tjerë. Për çfarë? Se tre shtete, se këtu kemi edhe një, është edhe një këshu, një lloj talenti i mediave shqiptare të akuzojnë Greqinë, si gjithmonë. Greqia i hapi negociatat, po tani ku do veni? Dhe ju të frankofonisë, morët nga Macroni, jo. Morët nga Holanda, jo. Që e dini shumë mirë, ku shkoj natën me aeroplan në Hollandë, dhe duke pasur në USB ato materiale që i duheshin. Dhe kush e përgatiti Hollandën për të thënë jo. Atëherë ku jemi? Ku? Këtu lind një pikpyetje e madhe për popullin shqiptar, një quo vadis. Sidomos me ato zonja apo zotrin që janë atje, nuk dinë të flasin as shqip.